Përmbytjet e muajit shkurt kanë lënë pasoja të cilat kanë nevojë për kohë dhe kujdes të vazhdueshëm për të riparuar në Shkodër. Drejtoria e Shëndetit Publik ka filluar dezinfektimin të vazhdueshëm në zonat që ishin në ujë përderisa një rëndësi të veçantë po i kushtohet deratizimit, e thënë ndryshe, luftën kundër bërejtësve. Në vitin 2010-2011 ka patur një rast fatal të një vdekjeje njerëzore, prandaj sipas shefit të higjienës pranë DSHP Burim Gjyli, deratizimi do të ketë vëmendje maksimale, sidomos në bare, restorante, stalla dhe shtëpi. Jena duke dezinfektuar ato zona në shkolla, në disa shkolla, jo në gjitha shkollat, dhe jena edhe duke monitoruar situatën. Shumë e rëndësishme është edhe deratizimi. Nga eksperienca e viteve të kalume, për deratizimin kena pas një rast fatkeqësie me listeros, me një vdekje ka përfundon vitin 2010-2011, në rastin e asaj përmyti, dhe prandaj ne duhet t'i vëmë shumë rëndësi deratizimit, do të thotë zhdukje së mijëve, për këtë duhet marrë masa që nga familjarët deri në gjithë komunitetin, ne kryesisht i vëmë rëndësi më të madhe aty në objekteve që janë, duke fillu me restorante, lokale, me stalla, por çdo shtëpi duhet të bëjë çështë mujtë në mënyrë që të luftohet brejtësat. Për këtë, ne përsëri kena dërgu informacionet tona dhe njerëzit që janë në teren japin informacionet sakta si duhet veprohet. Zonat e përmbytura të nën Shkodrës janë të rrezikueshme nëse dezinfektimi dhe deratizimi nuk bëhet në kohë. Përveç dëmeve materiale që shkojnë në shifra milionëshe, jeta njerëzore dhe e gjithë së gjallë është detyrë e organeve kompetente të sigurohet për të gjithë banorët.